Ansambli folklorik Mati ishte pjesëmarrës këto ditë në edicionin e 4 të Festivalit Folklorik Mbar Kombëtar Han Elezit 2026 në Kosovë. Ashtu si në të gjitha festivalet ku ka marrë pjesë, ansambli Mati u kthye në Burrel me 2 vlerësime: orkestrina më e mirë e edicionit dhe grupi i këngëtarëve më të mirë. Po ashtu ansambli Mati u paraqit me instrumentale valle tradicionale dhe me solisten Jola Muça. Drejtori i Qendrës Kulturore Mat Sokolmeta tha se gara në Festivalin Folklorik Mbar Kombëtar Han Elezit 2026 ishte e fortë pasi pjesëmarrës ishin shumë grupe profesioniste nga mbar trojës shqiptare. Grupet pjesëmarrëse këtë festivali ishin goxha, ishin gati 16 grupe me një juri shumë profesionale. Ne u paraqitëm me 3 numra artistik, me melodinë orkestrale, një këngë burimore të trejës dhe grupin e vallëve. Dhe padyshim juria në fund fare na vlerësoi me 2 çmime, si orkestrina më e mirë e festivalit për të 3 anetët dhe kënga më e mirë e shoqëruar bashkë me grupin që e mori Jola Muça. Ky ishte një festival shumë i rëndësishëm për ne, sepse pikërisht organizohej në komunën e Hanit të Elezit, pikërisht në festën e çlirimit që ata kishin dhe i kishin dhënë goxha rëndësi në gjithë organizimin dhe gjithë komponentët e këtij festivali mbar kombëtar folklorik. Por ansamblin Mati e presin të tjera sfida në vazhdim pasi do të marrë pjesë në festivalet rëndësishme që zhvillohen në Turqi, Malizi e të tjerë, ku Meta premton se edhe nga aty do të merren të tjera vlerësime. Ansamblit vazhdojnë të vinë ftesa, në datat 29 deri në datën 5 korrik, ansambli do të jetë në Turqi, një festival ballkanik, më shumë se sa dhe ballkanik sepse janë 20 grupe nga gjithë shtetet e botës, edhe aty jemi një grup goxha i mirë i ansamblit tonë që do të shkojë të marrë pjesë të japi vlerat më të mira të trevës tonë. Edhe ky është një festival konkurrues i cili zgjat 6 ditë në qytetin e Pamukkale, është një zonë shumë turistike e Turqisë qendrore. Shpresojmë që aty të jemi me çmim apo me vlerësim sipas mendimit të jurisë. Gjithashtu janë edhe 2-3 aktivitete të tjera, është një në gusht, në datat 23 që bëhet në Tuzë, është një dhe ky është një festival shumë i rëndësishëm. Më pas në shtator ka edhe një agent tjetër në Bullgari, një festival që është vetëm për valle, ku dati mendojmë të çojmë një grup shumë të mirë qoftë valleve të burrave apo valleve të grave, që të jemi pretendent ndoshta edhe në Bullgari.